Për shëndetje të dashur televizionist të televizionit 3, po japim edicionin informativ të lajmeve. Lajme do të fillojmë me aktualitete që ka ndodhur në vendin tonë. Umbushën 22 vjetë që nga nënshkrimi i marrëveshjes Kornisë të Ohrit në mes Shqiptarve dhe Maqedonasre për raportet e reja shoqërore, politike dhe ndërtimin e mëtutjeshëm të shtetit që sot njihet si Maqedonia e Veriut. Kjo marrëveshje u bë me asistimin e bashkësisë ndërkombëtare pas një konflikti të armatosur i cili ndodhi në vitin 2001. Kjo marrëveshje Kornisë do të tirosh në shkruajtur me qëllim që të promovoj zhvillimi i qetë dhe harmonik i shoqërisë qytetare duke respektuar njëkohësisht identitetin etnik dhe interesat të gjithë qytetarëve të Maqedonisë së Veriut. Kjo kontratë në mes dy popujve u nënshkruan nga kryetari i atëhershëm i Maqedonisë Boris Trajkovski, kryeministri i atëhershëm Lupço Georgievski, liderët e LSDM-së Branko Crvenkovski, të PPD-së Imeri Meri dhe ai i PDŠ-së Arber Xhaferi. Kryetari Bashkimi Demokratik për Integrim Ali Ahmeti me rastin e 22 vjetorit të marrëveshjes Kornisë të Ohrit ka dërguar një mesazh në të cilën si thuhet ka bërë thirrje për unitet dhe bashkim rreth forcimit evropian. Sipas Ahmetit, me qëllim të përforcimit të procesit të barazisë dhe integrimit, duhet të bëjmë hapin e fundit të ndryshimit kushtetues. Lideri i BDI-së po ashtu thekson se vendimet e dhëna kërkojnë guxim e jo kalkulime. Shënohet 22 vjetori në nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit, marrëveshje e cila solli paqe dhe mundësi, zhvillim të kohezionit shoqëror dhe konceptin e europian të bashkimit të diversitetit, shkroi kryeministri Dimitar Kovacevski në profilin e tij në Facebook. Maqedonia e Veriut është shembull e një demokracie funksionale dhe që të qëndrueshme multietnike që praktikon vlerat europiane. Ne jemi një shoqëri që garanton të drejta dhe obligimet të barabarta të të gjithë bashkësive etnike për të gjithë maqedonasë, shqiptarë, turqi, serbët, vlehët, romët, boshnjakët dhe të gjithë komunitetet të tjera që kanë vendin e konsiderojnë shtëpinë të tyre. Shtëpin të cilën e do të vazhdojmë të ndërtojmë me frimën e kujdesit dhe angazhimit të ndërsjellë. Adhëdhehu i është Europa me minatorë dhe respekt të diversitetshëm dhe përparësi për të cilët janë veçanërisht krenar, deklaroi Dimitar Kovacevski, kryeministër. Presidenti i vendit Stevo Pendarovski nëpërmjet një postimi në rrjetin social ka dënuar organizimet e dupimit në Tetovë dhe Qair, ku pjesëmarrësit ishin edhe presidenti i Kosovës Albin Kurti. Presidenti Pendarovski thotë se janë shkelur dispozitat ligjore dhe përdorimin e flamurit, himni shtetëror, flamujve dhe simboleve të komuniteteve, duke i ignoruar plotësisht simbolet e shtetit. Ai apelon që organet kompetente të ndërmarrin masat e duhura për rastin e fjalë. Theksimi i ikonografisë provokuese nacionale që më promovon ide shoveniste shtetërore paraqet ndesjen e urreqjes dhe intolerancës etnike, e cila pa ndryshim sulmon parimet dhe vlerat bazë të marrëveshjes Kornisë, si dhe konceptin e Maqedonisë si shtet multietnik. Organizatorët e tubimeve publike në Tetovë dhe Qair duhet të sankcionohen ligjërisht për shkeljen e dispozitave ligjore për përdorimin e flamurit dhe himnit shtetëror dhe flamujve dhe simboleve të komuniteteve duke injoruar plotësisht simbolet e shtetit. Në këtë drejtim, i bëj thirrje organeve kompetente që sa më parë të kryejnë procedurat e parapara, shkruan Pendarovski. Këto ishin më të reja që ka ndodhur në vendin tonë e lajme do t'i vazhdojmë me më të reja që ka ndodhur dhe në rajonin tonë. Ministri i Arsimit të Maqedonisë së Veriut vazhdon duke realizuar punime që ka të bëjë me rikonstruimin e shkollave të Dibrës, atë më të madhen të Penesjes. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri ka publikuar se në shkollën e komunës së Dibrës Penesja u realizuan shumë projekte që kanë të bëjnë me ndërtimin e fasadës së re të kompletuar të këtij institucioni arsimor, si dhe me nyjet sanitare, por edhe për nxënësit me nevoja të veçanta. Ministri Shaqiri thosë nuk e lame kaq për këtë
shkollo, ministria së shpeti do të filloj edhe punime që kanë të bëjmë e rekonstruimin e salës së sportit. Një herit, ministri Shaqiri thot se po punojt edhe në shkollën Riste Risterski që është në fshatin Mogorç, respektivisht rekonstruimin e fasadës dhe nyjeve sanitare si dhe rampë për qasjen të fëmive me nevoja të veçanta. Kjo ministri, si që ka njoftuar, ka siguruar 24 milion denar për këtë aktivitet. Me këto projekte dukshëm do të përmirësohen kushtet në shkollat tona, por edhe në sallën e sportit të shkollës Penesia. Drejtorit e shkollave përshëndetën këtë vendim të ministrisë për projektet me domethënie të e të madha për komunën tonë. Gjatë ditës së gjuma, në planit të kryetarit të Dibres e Kuran Duka, miftiu të Reshat Kaçalliku si dhe ishbanorve të fshatit Ame, u bë hapja solemne xhamisë renovuar nga mërgjimtarët tanë që finansuan këtë renovim nga Zment Sadiku dhe Herolind Sadiku. Mes banorëve të fshatit Ame ishin të pranishëm edhe shumë qytetar, bashkëqytetar edhe në këtë solemnitet ku falën edhe gjuman dhe pasoi një koktej. Bismillah rrahman rrahim, të nderuar teleshikues, këtu jemi në xhamin e fshatit Hame, xhami e cila është ndërtuar disa shekuj më përpara, por sigurisht që kjo xhami gjatë historisë vetë ka përjetuar disa fatkeqësi dhe disa rikonstruime për vetë banorëve të këtij fshati. Bëhet fjalë për një xhami ku historikisht ka shërbyer kësaj popullate të këtij fshati për nevoja të ndryshme të Katundit, ku lirisht mund të themi se kjo xhami ka luajtur rolin njësoj siç ka luajtur edhe xhami tjera apo edhe xhamia Muhamedit alayhis salam, sepse ka qenë vend ku kanë kuvenduar fshatarët për çdo hallë të tyre. Sigurisht që kjo xhami një kohë nuk ishte funksionale për shkaqe të ndryshme, por sot fal bashkëtetarëve tanë, të cilët gjenden në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të tjerëve, të cilët kontribuan me iniciativë tonën të përbashkët që këtë xhami ta rindërtojmë, që edhe njëherë kjo xhami të jetë funksionale për të gjithë banorët e këtij fshati dhe për të gjithë dashamirët e këtij fshati. Ngase aty ku ka xhami, aty fillon një jetë e re. Dhe sigurisht që xhamit i ndërtojnë ato vetëm ata që besojnë Zotin dhe ditën e gjykimit. Pra, edhe një herë, kjo xhami, rikonstruimi dhe vënje në funksion e kësaj xhamie tregon se kjo popullat e beson Zotin, e beson ditën e gjykimit dhe i beson ardhmërisë vetë se një ditë do të bëhen edhe punë më të mëdhaja. Sigurisht që fatkeqësitë ndryshme politike, kohore, na kanë darë në vendet të ndryshme, por më vjen mirë dhe është kënaqësi që xhamia është ajo e cila na bashkon të gjithëve. Përveç kësaj, sigurisht që është kënaqësi e veçantë që ne si fshatar të këtij fshati kemi vendosur që çdo muaj gusht, parafërsisht me 10 gusht, çdo herë do të bëhemi dhe të kujtojmë të kaluarën tonë, të qajmë hallet e të tashmes dhe të mendojmë për ardhmërinë tonë dhe të fëmijëve tanë. Edhe njëherë, e lutë Zotin në madrishëm që të jep të gjithë të mirat atyre që kanë marrë iniciativë për rekonstruimin e kësaj xhamie, ata që kanë investuar dhe ata që kanë punuar vazhdimisht që kjo të rrimë këmbët dhe edhe njëherë fshati jon të rrimë këmbët. Ju faleminderit dhe dashi madh i Zot të takohemi në suksese tjera. Një prej pjesëtarëve të diasporës, këtu jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jem njëri piktine që mendojmë të ngjallim edhe një fshatin tonë, gjithë jemi të intereson që ki fshat edhe një herë në kujton gjurë më tonë të fëminis, në kujton babalarë tonë, gjishëri tonë, këto i kimi edhe varët e parëve tonë, këto këtë gjami e rindërtojmë edhe njerë që kjo gjami mos braktiset, fshati tonë mos braktiset, të jemi të interesum dhe gjithë, lusë dhe gjithë që bashkë qytetartemi, bashkë katundartemi, bashkë fshatartemi, që neve të jemi edhe të kontribuim edhe më të tje, të rindërtojmë fshatin tonë, vim këtu, sa më shpesh, prej diasporës, vizitojmë të afërmit tonë edhe këtu të kemi vend takim.
Këto ditë përfundoi faza e dytë e dezinsektimit që u realizua në qytetin e Dibrës. Dezinsektimi ka të bëjë kundër mushkonjave dhe insekteve të ndryshme. Dezinsektimi është realizuar në afërsi të bregut të liçenit të Dibrës, në afërsi të deponive të Egra, tek deponia e qytetit, në periferi të qytetit dhe në disa pjesët të tjera ku ka gjelbërim të qytetit. Dezinsektimin e realizoi firma nga Kavadari, e cila ka realizuar me sukses të gjithë pjesët e qytetit dhe lagjeve në vendbanime ku ka patur nevoj për dezinsektim. Faza e pare e dezinsektimit u realizua para të kohësh. Sezoni veror në komunën e Dibrës dhe rajonit më të gjerë ka joshur turistët, jo vetëm nga vendi, por edhe nga shumë shtetet të Europës, duke marë parasysh bukuritë shumë të natyrore dhe monumente kulturo-historike. Edhe këtë verë, për çdo ditë në Dibër, përveç mërgimtarve që kanë arritur në vendlindje, arrin shumë turistë nga qytetet të ndryshme të vendit, por prezent janë edhe shumë turistë nga Franca, Spanja, Italia, Gjermania dhe shtetet të tjera. Si destinacion të cilën vizitojnë janë banjat e Dibrës Sapa, objekte fetare muslimane dhe ortodokse, liçeni Dibrës, Lumira Dik, Ura e Drenit, Amamet e Vjetra, por në reagimet e turistëve dominon mungesa e ciceronit turistik në Dibër. Banjat e Dibrës Sapa dhe lokalitetet të tjera turistike, por si shton ato ka nevoj me që janë një grup të ardhur nga agjensi turistike që të informoj më shumë me detajt rreth bukurive natyrore të Dibrës. Ata kërkojnë që në të shoqërohen nga një ciceron të cilët do të marrin informata, thuhet në reagimin e tyre. Por në ranë sy edhe si shton ata në mungesë një qendre turistike si ka në Itali. Në lagjet e vjetra të Dibrës ku gjendet edhe një ndër xhamit e para të ndërtuara në Ballkan, ajo e Hinqarit, kemi takuar edhe disa misafir të cilët kanë ardhur nga vende të tjera. Edhe ata kërkojnë që të kenë një ciceron i cili dua të spjegoj për ndërtimin, funksionimin e kësaj xhamie dhe prej cili viti dhe cilës kohë është ndërtuar. Edhe këtë verë në komunën e Dibrës është prezente një numër i madh i mërgimtarëve. Prezenca e mërgimtarëve është kënaqësi për popullatën vendase dhe efektet janë të mëdha, sidomos për shkak të mërgimit të vërejtë edhe një gjalleri në fshatrat të Dibrës. Mërgimtarët, sidomos ato që kanë ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pothuajse çdo ditë janë prezente në fshatrat në të cilën kanë jetuar prindërit ose gjyshrit e tyre. Në këtë drejtim, një gjalleri sidomos vërejt në fshatrat Spas, Konjar, por edhe në fshatrat ku shkojnë Dibranë për të kaluar vikendet jashtë streseve dhe obligimeve të përditshme si në Lazaropole, Gari, Tresonçe e të tjerë. Këta fshatra tani më janë në përplot me vizitorë të cilët edhe së bashku me familjen, por edhe me miqë që kalojnë qaste të këndshme në bukuritë e natyrës, po gjenjë edhe freskin verore. Shumë ish banor kanë bërë edhe shtëpi vikende që i shfitëzojnë për pushime verore dhe nga qytetit të mëdha ku jetojnë vinë për pushime verore dhe i kalojnë pushimet bukur në këtë natyrë. Ardhja mërgimtarëve dhe kurbeqarëve dhe gjatë verës në vendlindje posto që çmallet me familjen e tyre, ata edhe ringjallin këto vendbanime rurale të bukura. Shikues të respektuar, ky ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm me programet tona në vazhdimsi. Bashk, miru pafshim!